Shqipëria është në një krizë të thellë politike. Presidenti pasardhësi juaj Ilir Meta ka propozuar edhe shtyrjen dhe ndryshimin e ditës së zgjedhjeve. A është kushtetuese në fakt ndryshimi i kësaj date? Juve e cituat në pyetjen tuaj që jemi në një krizë të thellë dhe unë do të shkoja pak më përtej artikulimit që i bët juaj. Është një krizë vetëm politike, por është një krizë e të gjitha dimensioneve. Është një krizë padyshim politike ku është rënja dhe baza me cilën kanë gjeneruar dhe aspektet e tjera të krizës. Është një krizë e institucioneve, pra sot kemi ose institucione të azgjësuara, ose institucione të marginalizuara, ose institucione që nuk funksionojnë. Kemi një krizë të thellë ekonomike, kemi një krizë të thellë të besimit edhe të shpresës, që do të thotë është një krizë sociale dhe shoqërore. Kemi një krizë e cila e ka futur në tërsi shoqërinë, shtetin edhe vendin në kolaps dhe po e çon drejt anarkisë. Juve përmendët çështjen e shtyrjes së zgjedhjeve lokale. A mund të shkohet në zgjedhje apo në një proces elektoral në 70% të njësive vetëm me një kandidat pa alternativë? Pra, de facto është azgjësuar pluralizmi, i cili është kriteri bazë i kushtetutës. Nuk bëhet fjalë për shtyrje formale të një datës zgjedhjeve, bëhet fjalë për të kryer një reformë të thellë, kushtetuese, ligjore dhe shoqërore e institucionale në mënyrë për të rikthyer një proces normal zgjedhjesh në vendin tonë, për të kthyer balancat midis pushteteve dhe ekuilibrat midis institucioneve kushtetuese të vendit. Pra, e gjitha kjo mund të bëhet dhe do të bëhet patjetër edhe përmes vendimarrjes politike. Po si mund të merret, mund të ketë një vendimarrje politike ndërkohë që opozita është jashtë dyerve të institucioneve? Është në rrugë. Tryezat politike të partive në Shqipëri kanë funksionuar dhe kanë sjellë zgjidhje politike edhe në të shkuarën. Tryezat politike janë njerëzit ata që i bëjnë ligjet, njerëzit të cilët mund të gjejnë nga pikpamja teknike me 10 zgjidhje. Pra një tryezë politike mund të vendosë për shtyrjen e datës së zgjedhjeve, mund të zgjidh krizën politike dhe mund të kryejë një reformë, po thoni? Absolutisht, kjo është një kompleks marrësh përgjegjësisë kanë gjitha palët. Por si mund të shkohet në këtë tryezë? Kjo tryezë bëhet me iniciativën e palëve politike, me dakordsinë e palëve politike. Mund të ketë kushte? Nuk është çështja e kushteve, është çështja e konditave, e kondicionit, e ambientit, e rrethanave. Pra në një tryezë politike partish në mënyrë të barabartë, patjetër që merr sens negociata dhe jo imponimi dhe padyshim dhe kompromisi pastaj. A ka një rrugë që opozita zyrtarja, ajo e dal nga zgjedhjet e 2017-s, të rikthehet në kuvent? A ka rrugë ligjore? Nuk mund të rikthehet më opozita, pa dyshim që të shkohet drejt një procesi të ri elektoral edhe për parlamentin. Sa afër jemi një mundësie dialogu mes dy palve? Unë shoh edhe afër dhe larkë.